Në qarkun e Lezhës ka një tendencë në rritje për kultivimin e bimeve narkotike gjatë katërmujorit të parë të këtij viti. Ky fakt është bërë i ditur nga prefekti Gjokjaku gjatë mbledhjes me task force-n anti-cannabis në Rang Qarku. Referuar të dhënave aspak pozitive, Jaku kërkoi angazhim maksimal të gjitha strukturave për të luftuar këtë fenomen mjaft shqetësues. Ajo që shoh për këtë katërmujorin e parë, themi, të vitit 2021, sinjalet nuk janë pozitive. Nuk janë pozitive pasi nga raportimet e drejtorisë vendore të policisë, ku ka pas disa goditje, janë në të trija njësit, Lezhë, Kurbin dhe Mirdit, kemi raste jo vetëm të tentativës, por realisht raste dhe të gjetjes, të kapjes dhe të fidanëve, se cili prej antarve, pjesë e task force-s, luftës kundër trafikimit bive narkotike, të bëj punën e vetë në mënyrë të përgjeshme, intensive, që Lezhë si qark të mos jetë kur më pjesë e hartës me njollë të fortë që identifikonë si një vend risku për kultivimin dhe trafikimin e bimeve narkotike. Drejtori i policisë vendore në Lezhë, Zef Laska, u shpreh se është identifikuar e gjithë harta ku mund të kultivohet lëndë narkotike dhe se persona të dyshuar për këtë veprimtari po mbahen në monitorim të vazhdueshëm. Ne kemi të qartë hartën e kultivimit për çdo bashki. E kemi të qartë dhe kemi identifikuar të gjithë autorët e mundshëm në të treja bashkitë dhe po i monitorojmë në mënyrë vijuese. Çka do të thotë? Mesazhi është shumë i qartë. Larg dhe sa më larg këtij fenomeni, sepse asnjë nuk do të falet. Asnjë nuk do të tolerohet. Asnjë bimë narkotike nuk do lihet pa u shkatëruar. Gjatë javëve të fundit, policia ka goditur disa raste të tentatives për kultivim të bimeve narkotike, kryesisht në zonat malore të qarkut të Lezhës.